Një ditë pasi përmbarimi zbarkoi në një nga skenat më historike të Tiranës, ku artistët kanë dhënë shfaqje për 62 vite, këtë të enjte është ekzekutuar vendimi për shembjen e Cirkut Kombëtar. Të gjendur përballë këtij fakti në shenjë proteste dhe në kërkim të një përgjigje se ku do të punojnë, artistët janë nisur në këmbë nga cirku deri tek Ministria e Kulturës, ku dhe kanë performuar numra të ndryshëm. Artistët do të vijojnë me performancat në formë proteste para Ministrisë së Kulturës, derisa t'ju jepet një ambient i ri. Jemi para Ministrisë së Kulturës, artistët cirkut performuan, por asnjë zyrtar i Ministrisë së Kulturës nuk pati guximin të dalë këtu përpara artistëve dhe përpara mediave për të thënë çfarë do të ndodhi me Cirkun Kombëtar. Duam të dinë, meqë institucioni jon nuk është më, është vetëm një palestër dhe disa zyra, nuk kemi më as tualete dhe as dhoma ndrimi ku ne të zhvishemi. Ku do performojmë ne? Kemi bërë i plan B gati, ku e keni të plan B gati? A e keni miratuar këtë plan? Artistët janë shikuar çfarë punojnë. Janë vendin për art, për kulturë. Për të dhënë popullit humanizëm, shpirt, zemër. Se kjo ka ngelti popullit, s'ka gjë tjetër. Sot ne po performojmë këtu sepse nuk kemi një shtëpi ku ta ushtrojmë aktivitetin ton. Kjo është ministria që na ka ngarkim. Nuk na ka dhënë asnjë zgjidhje, nuk ka asnjë plan për ne, nuk na ka dhënë gjë. Kërkesa është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Cirk i ri, ambiente të reja. Rreth 1073 metra katror tok, ku ka qenë vendosur çadra e cirkut me vendim të formës së prerë të gjykatës së shkallës së parë, i kthehet ish pronarëve.